Ju përshëndes të gjithëve shikues të ABC News, unë jam Fabila Hoxha, kjo është Newsar, unë nisim më njëherë me lajmet kreditorëve që u prekën nga mashtrimet e dy shoqërive financiare, do të rikthehen uat në sistemin bankar ku do të vijojnë të paguajnë me interesa më të favorshme. Guvernatori i Bankës Qendrore thotë se po mbyllet procesi me bankat e nivelit të dytë. Guvernatori sqaron se do të jetë e vështirë ndërhyrja në çështjet që aktualisht kanë kaluar në përmbarim, por tha se banka i ka kërkuar kadastres të mos bëjë titërsimin e pronave të dëmtuarve nga zhvatja e peshkaqenve të borxheve. Qytetarët që u zhvatën nga dy shoqërit financiare të mikrokredive MCA dhe Final do të rikthehen kredit pranë sistemit bankar. Gjatë raportimit në Komisionin e Ekonomisë, guvernatori Gen Seiko tha se janë në përmbyllje të procesit me bankat, por theksoi se do të jetë vështirë që të ndërhyjnë në çështjet që janë në gjykatë. Do të bisedojmë me bankat, t'i kthejmë në sistemin bankar. Kjo është e pa konfirmuar, por besoj do ta kryejmë. Kurse rastet e tjera problematike që janë në ndjeje do të zgjidhim me likuidatorin. Nuk është një punë që zgjidhet, duhet të jemi koshient për një muaj, për dy muaj, është një punë afatgjatë. Ajo që ne duhet të bëjmë së shpejti së bashku, që unë kam nevojë për ndihmën tuaj, është që të ecim shpejt me miratimin e ligjeve, pasi rregulloret ne i bëjmë vetëm me Këshillin Mbikëqyrës. Ato ligje që unë thash, ligji procedurave përmbarimore, dalin lojtorisht, nuk janë në tagrin ton ligjor, dhe ato raste që janë me vendime gjykatash dhe kanë kaluar në përmbarim, kjo krijon problematikë, duhet jemi të qartë për këtë pjesë, sigurisht që në edhe këto raste do të shohim me kujdes nëse nga ana ligjore çfarë mund të bëhet. Aktualisht Banka e Shqipërisë ka ngritur një grup të veçantë pune, i cili po ekzaminon në detaje të gjitha dosjet, ndërsa u është bllokuar llogaria dhe është kërkuar që të mos tjetërsojnë asnjë pronë. Punë kemi ngritur një grup pune nga Banka e Shqipërisë, jo vetëm nga departamenti mbikëqyrjes, por edhe nga departamente të tjera relevante, IT-ja e me radhë, të cilët janë të alokuar vetëm për këto dy kompani. Kemi bllokuar llogaritë e tyre vetëm për mos tërheqje, vetëm për dalje bashkëpunime para dalimeve të parasimit paras, pra vetëm për derdhje, për të pranuar kthime, por jo tërheqje. Kemi çuar një njoftim kadastrës që mos të kryen tjetërsime pronash për të informuar që të jenë për ta ditur këtë revokim licence. Gjykata e Tiranës la në burg 4 persona për këtë skem mashtrimi. 4 u lanë në arrest shtëpie dhe një është ende në kërkim. As me Berishën dhe as me Bashën. Dashamir Shehu mendon se ka një rrugë të tretë për opozitën që nuk shkon desh as me SPAK dhe as me ndërkombëtar dhe i qëndron përballë qeverisë. Kreu i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar thotë se ka një platformë për t'i ofruar opozitës, por ndërkohë ka të njëjtin qëndrim me Berishën dhe Bashën për platformën antikorrupsion propozuar nga majoranca dhe mbështetur nga ndërkombëtarët. Kreu i LSHK-s Dashamir Shehi, në përpjekje për të bashkuar copat e mbetura të opozitës, prezanton një platformë me 4 pika për zgjedhjet e 2025-s. Në një intervistë në ABC News ai tha se ka biseduar me shumë kolegë që në parim janë dakord për të përqafuar këtë qasje, por në realitet, llogaritë personale, morale apo detyrimi ndaj leadershipit nuk i lejon të bëhen bashkë. Unë mendoj që betejë kryesore bëhet në parlament. E dyta na ndan raporti me SPAK-un. Unë kam shpresë që ato zotrit atje po bëjnë diçka. Unë i them që miq më të mëdhej të opozitës shqiptare të qendrës djathtë janë Shtetet e Bashkuara, është Bashkimi Evropian, është Brukseli. Pika jone 4 dhe që është më kryesore për momentin aktual është që thelbi, aksioni politik, gjëja më e rëndësishme që ka opozita përpara është ndryshimi i ligjit, i kodit zgjedhor. Për këto 4 pika e 90% e opozitës. Edhe kjo më vjen keq që s'kanë të njëjtën kurajë politike. Kritik nga hera për kursin politik të Bashës dhe Berishës, Shehi tha se të dy ata kanë përfituar mjaftueshëm nga politika, dhe ai është momenti që ata të kuptojnë që cikli i tyre ka kohë që ka përfunduar. Këto zotërit i kanë pas, janë njerëzit më fatlum që ka pas politika shqiptare. Ai është dhënë shansi një herë, dy herë, tri herë, pesë herë. Ka i ditë që mbyllet një cikël. Edhe ta thash, njerëzit e shtetit, burrat e shtetit, ka përcejnë bi veten e kuptojnë rrethanat edhe se nuk mund t'jesh përjetësish. Kështu që unë kam shumë shpresë që opozita do agjej shtegun e vetë. Edhe mënyrën për të bashkëpunu, edhe mënyrën për të qenë ndryshe. Ka ko? Që ka qenë, sa të dushko, kemi një vit ko. Ndërsa sa i përket projekt rezolutës antikorrupsion të votuar ditën e hënë në parlament, a i mbajti të njëjtin qëndrim si Basha dhe Berisha, me pretekstin se ju duk një fletrufe.
Rezoluta më duk një flet rufe kundër korupcionit. Ne nuk e votum të gjithë, përveç dy deputetve që ndejten për ta votu kundër. Me i thënë kësaj qeveria që nuk mund tallet me qytetarët. Mbyllur hetime dhe ka dërguar për gjykim antarët e grupit të strukturuar kriminal që kishin planifikuar vrasin ish prokurorit Arjan Ndoja. Për atentatin e 1 nëntorit 2019-ës, ku mbeti vrarë shoferi Andi Maloku, SPAK ka dërguar për gjykim 9 persona, mes tyre dhe porositësin e atentatit Plauren Dervishaj. Jemi i rikthyer në studio, vijojmë me lajmet. Universiteti Bujqësor i Tiranës nënshkroi marrëveshje me Universitetin Boku në Austri. Në sajt të këtij bashkëpunimi do të ketë programe e kushte shumë të mira studimi, ndërsa studentët e dy shkollave do të marrin diploma që do të njihen në të dy vendet. Universiteti Bujqësor i Tiranës nis një cikël të ri transformimi dhe finalizon marrëveshjen e bashkëpunimit me Universitetin Boku të Vjenës, duke e synuar arritjen e standardeve europiane të studimit. Kryeministri Edi Rama foli për ndryshimin thelbësor të këtij institucioni vitet e fundit. Pra janë rreth 16 milionë euro të dhëna drejt për drejt për Universitetin Bujqësor pa llogaritur konviktet e rindërtuara, se po të futen dhe ato, shkon shumë. Që do të thotë që ky nuk është një program i qeverisë për të mbajtur me hatër një rektor demokrat. Ska si tjetë. Ky është një program strategjik i qeverisë. Thirrja ju bë studentëve dhe stafit akademik të këtij universiteti për të shfrytëzuar marrëveshjen me austriakët me mbështetjen e të dyja vendeve. Është misioni juaj ky. Dhe natyrisht nuk ka diskutim që me mbështetjen e partnerëve austriak, kushtet për të rritur profesionalisht, kushtet për të përmirësuar në mënyrë të vazhdueshme, kushtet për të bërë ju stafi akademik i Universiteti Europian në të gjithë kuptimin e fjalës këtu në Tiranë janë të garantuara. Në arkun kohor të 4 viteve, studentët do të kenë mundësi të njësojnë programet e tyre të studimit dhe të marrin diplomat të përbashkëta në Shqipëri dhe në Vjenë. Universiteti Boku renditet ndër më të mirët në Europë dhe i 32-ti në rang global. When you go to St. Peter, por kur të shkosh para Shënë Pietrit, kjo nuk do të mjaftoj. And you will say I was rector of Boku. Mund të thuash që kam qenë rektori Boku, do të thotë mirë, në rregull, po pastaj? But the moment you will say, but I helped. Po, në momentin që do të thuash, unë ndihmova UBT në Tiranë, në Shqipëri, do të thotë, biri, meriton të shkosh në parajsë me njëherë. Punimet në tunelin e Llogaras po ecin me ritme të shpejta dhe ka përfunduar rreth 90% e tyre. ZVND-s kryeministja Belinda Balluku ka theksuar se gjatë kësaj veri kalimi në tunelin e Llogaras do të jetë pa pagesë. Kjo rrugë që shkurton ndjeshëm kohën e udhëtimit drejt Bregdetit të Jugut do të jetë në dispozicion të qytetarëve në fund të qershorit. Tuneli i Llogaras do të jetë gati për qarkullim në fund të muajit qershor, ndërsa punimet kanë përfunduar në rreth 90% të totalit. Zëvendës kryeministria, njëherësh ministre e infrastrukturës Belinda Balluku, ka inspektuar punimet ndërsa theksoi se së shpejti pritet të nisë asfaltimi. Do t'i kapni se s'bëna fatet, se tani nuk kam më të papriturat. Papriturat janë kur gërmojmë, kur nuk jemi të sigurt për çfarë do na sjellë surprizë gjeologjia, po këtu ku jemi tani është vetëm planizim, pjesë të kalendarit që e kemi të rregulluar për ato ditë të rëndësishme, kështu që ju do keni edhe një 2-3 ditë kohë për të përfunduar gjithçka këtu brenda. Po unë shikoj që puna ka ecur shumë mirë dhe me të vërtetë nuk ka më shqetësime. Ndërkohë që do ta shpjegojmë faktin që tuneli Llogaras do hapet për akses të automjeteve, sigurisht me disa kushte sigurie, pasi do na duhet që ne të vazhdojmë punën në tetor. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka theksuar se gjatë këtij sezoni veror nuk do të aplikohet asnjë tarifë për automjete të cilat do të kalojnë përmes tunelit. Këtë vit nuk do aplikohet sigurisht pagesa e tunelit, pasi duhet mbarojë gjithë kantieri dhe parashikohet që
të vazhdojë në vitet në vazhdim, pra do jetë aplikimi I tarifës do të jetë pas vitit 2025, pra ku të dorëzohet ky si tunel I plot, pesh me tunelin e emergjencës, ndërkohë që këtë vit do jetë I aksesueshëm pra në monitorimin e policisë rrugore, por me parametrat e plot të sigurisë. Pas përfundimin të sezonit veror, kur ulet edhe fluksi I lëvizjeve drejt Bregdetit në tunel, do të rinisin përsëri punimet deri në përfundimin e plot të veprës. Në tunelin e Llogarasë aktualisht po punohet me tre turne, ku krahas tunelit po punohet edhe për rrugët lidhëse të kësaj vepre. Kryeministria e Italisë vlerëson Edi Ramën që siç thot ajo mbajti barrën e sulmeve nga e majtë italiane për planin e qendrave të pritjes së emigrantëve. Meloni falenderon kryeministrin shqiptar dhe thot se marrëveshja për emigrantët e nënshkruar mes Romës dhe Tiranës po ecën përpara. Pakti vlerësohet për të marrë shembull edhe nga Ministria e Brendshme gjermane. Kryeministria e Italisë Giorgia Meloni ka shfrytëzuar intervistën në Rai 3 për të shprehur edhe një herë mirënjohjen për homologun e saj shqiptare Edi Rama. Kryeministria italiane ka thënë se kreu I qeverisë shqiptare është përballur me sulme të pajustifikueshme nga e majta dhe nga mediat italiane, vetëm pasi vendosi të përkrahë zbatimin e planit për qendrat e pritjes së refugjatëve. Io voglio ringraziare questi paesi e voglio soprattutto ringraziare Edi Rama. Dua të falenderoj publikisht Edi Ramën sepse ai ka qenë objekt I çdo lloj sulmi që kur vendosi që të nënshkruaj këtë protokoll me ne. Ajo që dëshiron bëj Edi Rama është që të ndihmojë Italinë. Fakti që e majta këtu kërkonte përjashtimin e tij nga Partia Socialiste Europiane që quan Shqipërinë narkoshtet, fakti që ati atribuojnë fjalë që nuk I ka thënë, është padrejtësi. Nuk e kuptoj pse majta italiane nuk e falenderon Edi Ramën që po na jep një dorë për përballuar fenomenin e emigracionit palishëm. Besoj se ne duhet ta falenderojmë të gjithë Edi Ramën për këtë kontribut. Marrëveshja mes Romës dhe Tiranës, sipas Melonit, po ecën para, referuar kryeministres italiane, ajo madje shërben edhe si model. Të gjithë duhet kuptojmë se nëse protokolli me Shqipërinë funksionon siç duhet, do ndikonte pozitivisht në menaxhimin e duhur të refugjatëve të palishëm edhe në nivel evropian. Duhet të paktë një minimum koherencë, por të mos shqetësohen se ky projekt me Shqipërinë do të jetë I suksesshëm, duke shërbyer si model për të tjerët. Si një marrëveshje për të marrë shembull e ka cilësuar edhe Ministria e Brendshme e Gjermanisë. Unë shikoj me interes se çfarë po bën Italia së bashku me Shqipërinë. Është një model interesant. Do ta ndjekim nga afër zbatimin e modelit shqiptar, deklaroi Nancy Faeser në një intervistë për mediat vendase. Mirë, jemi rikthyer në studio, vjoj me lajmet, komunitetet fetare shprehin një zëri kundër surrogacisë, e cila parashikohet në ligjin e ri për shëndetin riprodhues. Një përfaqësi e tyre u takua në Ministrinë e Shëndetësisë me zyrtar, të cilëve u paraqitën argumentet e tyre kundër ligjit, që thanë se cënon familjen, bazën e jetës. Komunitetet fetare vjojnë të kundërshtojnë projekt ligjin për shëndetin seksual dhe riprodhues. Pas takimi në Ministrinë e Shëndetësisë me anëtarët e grupit të punës, këtë të martë përfaqësues të 5 komuniteteve fetare në vend, u shprehën se projekt ligji bie ndesh me normat e familjes tradicionale shqiptare dhe bën thirrje që të mos miratohet në kuvend. Projekt ligji përmban disa pika që për ne janë shumë të rëndësishme që në këtë formë të mos kalojë, siç është sterilizimi, siç është rritja e moshës së abortit, nënat zëvendësuese apo surrogato dhe pjesë të tjera që përmban ky ligj. Për komunitetet fetare në Shqipëri, të cilët kanë një kontribut të jashtëzakonshëm jo vetëm në institucione shpirtërore, por ato morale, edukative me anë të institucioneve arsimore, shprehen kundër këtij projekt ligji duke dhënë një rëndësi shumë të madhe familjes, e cila është në krizë dhe ka nevojë për mbështetje të politikave sociale të shtetit shqiptar dhe jo të ndërmarr nisma për projekt ligje të tilla të cilët e ndikojnë familjen shqiptare në krizën e saj. Gjatë diskutimeve në Ministrinë e Shëndetësisë, i vetmi sinjal që morën ishte vetëm vazhdimi I bashkëpunimit dhe dialogut. Përfaqësuesit e ministrisë shprehen argumentet e tyre pro këtij projekt ligji, por mbetën të hapur për bashkëpunim me Këshillin Fetar të Shqipërisë, me Komunitetin Fetar në Shqipëri në lidhje me këtë projekt ligj. Pavarësisht se nuk morën konfirmim për tërheqjen nga hartuesit e projekt ligjit, komuniteti fetar thosë nuk do të ndalet së kundështuari.
Ne do të vazhdojmë me grupin e punës dhe me ekspertët të paraqesim argumentet tona edhe një herë në lidhje me këtë projekt listë dhe pse jo edhe në projekt ligje të tjera të cilën e prekin drejt për së drejtë shoqërinë shqiptare. Projekt ligje ligjëron surrogacin, kur një grua pranon të lindë një fëmijë për një tjetër, gjithashtu zgjat nga 12 në 14 javë, afatin për ndërprerje një shtazanie. Ndërkohë nëse projekt ligje do të miratojë femrat dhe meshkujt mbi 18 vjeç në Shqipëri, mund të durojnë qeliza riprodhuese dhe për ruajtjen e tyre do të ngrihen banka të posaçme. Drafti është hedhur për konsultim publik disa javë më parë dhe ka shkaktuar reagime të shumta. Përdorimi i cigareve elektronike është rritur ndjeshëm, sidomos nga të rinj, duke kapërcyer disa herë numrin e përdoruesve të cigareve tradicionale. Ekspertët thonë se dëmi që ato shkaktojnë në shëndet është i njëjtë si ai nga duhani. Së fundi në Shqipëri është ulur ndjeshëm deri në 12 vjeç mosha e duhanpirësve. Adoleshentët që konsumojnë cigare elektronike po kalojnë numrin e të rriturve. Shqetësimi ngrihet nga Organizata Botërore e Shëndetësisë në prag të ditës ndërkombëtare pa duhan. Përdorimi i tyre mes moshave 13 deri në 15 vjeç në Shqipëri është afro dy fishi mesatares globale. Përdorimi i cigare elektronike në grup mosha 13 deri në 15 vjeç në vendin tonë vetëm mesatare 9.2%. Mesatarja e përgjithshme botërore është 5%. Vetë të rinjtë kanë dëshirë të eksperimentojnë, kanë dëshirë të duken më trendy dhe kanë dëshirë që të jenë rebel në sjelljet e tyre. Njëkohësisht, këtu bën pjesë dhe presioni grupit. Kur janë një grup të rinjsh, detyrohen dhe ata që se përdorin. Në gjimnazet e Tiranës, shumë prej nxënësve e përdorin pa e ditur rrezikun. Konsumon më tepër cigare normale apo elektronike? Elektronike. Pse elektronike? Është më mirë se duani kështu. I duket më e bukur. Më cool, nuk e di. Moshatarët tuaj i konsumojnë? Deri diku. Shoqja e bankës time, mund të themi që e pin. S'ke çaj bën, është shumë adiktive. Më mirë mos ta filloni kur. Kushëri im që e njoh. Po e ka parë që si bën mirë, po i bën dëm, bën analiza, shkon jashtë. Edhe ka filluar ta lej, po e ka shumë të vështirë. Studime tregojnë se përdorimi i cigareve elektronike nxit me gati 3 herë konsumin e atyre tradicionale. Tek të rinj që nuk pin duhan. Shqetësimi i madh i Organizatës Botërore të Shëndetit, njëkohësisht në të gjitha shtetet dhe vendet më të përparuara, është konsumi i këtyre produkteve nga fëmijët. Dhe apeli i këtij viti, i ditës botërore pa duhan, është të mbrojnë fëmijët nga përdorimi i këtyre produkteve të reja të duhanit. Ky produkt është i dëmshëm. Fëmijët nuk janë në gjendje të gjykojnë që nesër këta do të bëhen vartës nga nikotina, mbasi këto produkte kanë nikotinë, dhe në një të ardhme këta do të jenë vartës nga nikotina dhe do të jenë përdorues të konsumit të duanit. Shfaqjen e cigareve elektronike, Organizata Botërore e Shëndetësisë e shesi kërcënim të arritjeve të drejtanishme dhe ju bën apel shteteve të mbrojnë të rinjt prej produkteve të nikotinës, duke krijuar vende publike 100% pa duhan, rritur taksat e ndaluar cigaret me shije të ndryshme. Hulumtimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës zbuluan se më shumë se 70% e të rinjve përdorues të cigareve elektronike do të lënin duhanin nëse produktet do të ishin të disponueshme vetëm me aromën e tij. Diabeti mund të kurohet me qelizë staminale. Studuesit në Kinë kanë arritur të kenë sukses me një pacient duke përdorur këtë terapi, duke shtuar kështu shpresën në gjetjen e një kure efikase për këtë sëmundje kronike. Në një moment historik të mjekësisë, shkencëtarët kinezë kanë shëruar me sukses diabetin tek një pacient duke përdorur një terapi novatore të qelizave. Ky trajtim pionier u zhvillua nga një ekip nga Spitali Shangajit, ku pacienti ju nënshtrua transplantimit të qelizave. Trajtimi diabetit me këtë terapi nisi në korrik të vitit 2021, dhe vetëm pas 11 javësh, 59-vjeçari nuk ishte më nevojë për insulin. Ai më vonë gradualisht reduktoi dhe përfundimisht të ndaloi marrjen e ilaçeve nga goja për kontrollin e sheqerit në gjak. Ky zbulim shënon një përparim të madh. Buri vuante nga diabeti tipi 2 për 25 vite dhe kishte humbur pothuajse të gjithë funksionin e këtyre qelizave. Ai u konsiderua me rrezik të lartë të komplikacioneve vdekjeprurse, duke kërkuar injeksione të shumta insuline çdo ditë. Trajtimi përdori qelizat staminale, të cilat mund të shndërrohen në shumë lloje të ndryshme qelizash që trupi ka nevojë për të funksionuar.
Në kushtet e duhura, qirizat staminale mund të shndërrohen në indet të trurit, muskujve, veshkave apo edhe pankreasit. Tek diabetikët, pankreasi nuk prodhon mjaftueshëm insulin për të rregulluar sheqerin në gjak. Shumë ose shumë pak sheqer në gjak mund të shkaktojë dëmtim nervor, dëmtim të veshkave, sëmundje të zemrës dhe më tepër. Duke vendosur qelizat e reja të rritura në laborator, të cilat mund të prodhojnë insulin, pacienti mund të fillojë të prodhojë përsëri insulinën e tij, sugjerojnë studiuesit. Pavarësisht nga të gjitha pengesat që mbeten ende për të kapërcyer, ky mund të jetë një hap i madh për personat që vuajnë nga diabeti. Spanjollët hedhin syt në Shqipëri, vendi ynë po konsiderohet këtë verë si destinacion pushimesh për shumë qytetarë të këtij vendi nga Madridi dhe Barcelona. Forbes e Spanja rendit Shqipëri në top 500 për udhëtime në Europë. Megjithëse Spanja është destinacioni kryesor europian për spanjollët kur planifikojnë udhëtimet e tyre verore, kërkimet për të dalë nga vend pushimet tradicionale po rriten në mesin e udhëtarëve, shkruan e përditshmja spanjolle Forbes e Spanja. Sipas të dhënave nga motori online i kërkimeve të fluturimeve dhe destinacioneve, Kiwi.com, Shqipëria është renditur mes destinacioneve të preferuara ndërkombëtare për spanjollët për të udhëtuar këtë verë. Sipas Forbes e Spanja, aktualisht linjat me kërkesën më të madhe nga Madridi dhe Barcelona për periudhën e verës janë të destinuara drejt Tiranës. Destinacioni shqiptar është kthyer në trend vitet e fundit dhe itinerari i tij është bërë më i popullarizuar, duke u renditur në top 500 e udhëtimeve më të mira europiane, vjon artikulli. Kozjatja mesatare e udhëtimeve të planifikuara për spanjollët në verë është rreth 8 ditë, një shifër më e lartë në krahasim me pjesën tjetër të periudhave të pushimeve në kalendarin spanjoll. E ndërkohë, Shqipëria ofron shumë për vizitorët, bregdetin, malet, trashëgiminë e pasur kulturore dhe gastronomike. Vendi ynë po shihet si një destinacion i lakmuar për të pushuar jo vetëm nga spanjollët, por edhe britanikët, italianët dhe shumë vende të tjera, edhe për shkak se është dukshëm më i përballueshëm se destinacionet e tjera të njohura në Europë. Ishte e gjithë shka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër unë njoftoj të klikoni në webin tonë, abcnews.al, të tjera zhvillime i gjeni aty në radio, mund të ndiqni në frekuencat 105 FM. Në orën 16 vjen kolegja Linda Karadaku, qëndroni me ABC.